بسم الله الرحمن الرحيم ست فعلي نمازي نسابه پر درسان لجرات نکالوار فولم شه نمازي سابهو تي کا كتر رجعبه پرا پر بوت نگا دي سنت دنگا دي فارز تاني فلاسم چه تفعلم سابهون دو که فلوار پري سنت دوه چکا اشت ني رجعات پر پر ست کالوم ندوه ني رجعات اشت پر درسا پرسوني لیدت چندرن کن شکن رکو شکن سجده کیو اشت ني رجعات Në këtë kontekst vazhdojmë për studi dhe i kryjmë dy recitatet. Atëherë e jeni bashkërisht të falim dy sunetet e sabahut. Në vit parë bëjmë niyetin duke thonë Bismillahirrahmanirrahim, vendosen në emër të Zotit të falim dy sunetet e sabahut, lidhemi në namaz me fjalën Allahu Akbar, qëndrojmë të lidhur dhe pastaj. Në këtë format, sikur e shihni këtu, lexojmë Subhanak Allahumma, a'udhu billahi bismillah, alhamdulillahi rabbil alamin, edhe një sure. Më pas shkëm në ruku, duke thënë tre herë Subhanak rabbil azim, semi Allahu liman hamida, duke shkuar në sejdë, Subhanak rabbil a'la, tre herë, ulemi në mes dy sejdëve, edhe një herë në sejdë, Subhanak rabbil a'la, tre herë, dhe ngritemi për rekatin e dytë. Në rekatin e dytë vazhdojmë sërish, duke filluar me Elhamdulillahi rabbil alamin, dhe lexojmë një sure të cilën dëshironi ju, për shembull Kul huwallahu ahad. Pastaj shkojmë në ruku, përsëri Subhanak rabbil azim, tre herë. Drejtojmë trupin duke thënë semi Allahu liman hamid, shkëmbë në sejdë, tre herë Subhanak rabbil a'la, ulemi në mes dy sejdëve, edhe një herë në sejdë, dhe pastaj ulemi në ettehiyat. Këndojmë ettehiyatin, Allahumma salli ala, barik ala, rabbana, rabbana kfirli, dhe japim selamën në të gjatë, dhe japim selamën në të majtë, si për e shikni edhe nga fotografia lartë. Tani ma krytëm dy sunetet të sabahot, për të kry namazin e sabahot, në duhen edhe dy farzët. Ngritemi sërish në këmbë dhe të njëjtën këtë që e bëm tani e përsëritim edhe njëherë. Përveç se në fillim ja shtem niyetin, vendosa të kryj farzin e sabahut dhe jo sunetin e sabahut sikur më herët. Me kaq kryjtët namazin e sabahut, Allahu e pranoft, Allahu e kabull. Na ndiqni për namazet tjera. Wassalamu alaikum.